Sot i kësa i dite e kam pengë këtë punë në raditjes në pozicione, sepse vendi i parë me iku për një tri poena, kurse vendi i dytë me iku për një pozitë. Dhe unë ngella në pozitën e tretë, okay. Por vertikalisht. A do të tregoj një diçka të bukur apropo kësaj? Vestik horizontalisht me tregu. Miku ynë më i mirë, Ardit Xhebrea, bënte një këngë për Mirien, një vit edhe, ai më pyeti për shtrirjen vokale të Mirjes. Tha, na im të lutë, më thuaj pak shtrirjen e Mirjes? I tha, shtrirje veç horizontale. I poshtër një tha. Me gjitha atë një përshëndetje shumë të veçantë për Arditin, e kemi mik të shtëpisë. Na im t'i keqen në gjdo dalje performancë të Mirjes në Shqipëria. Në atë periud kohore, na im të regojnë qëfar pozicioni ke qenë te. Bravo. Trita që ve bënd t'i këtë pytje. Në gudzot të se kjo është pak i turpë. Po fort. Atyre dytve, kam qenë veç në pozitë vertikale, pra në Mirjes, si kur t'isha truproja, në një bagaj, në një kështu. Pozicion. Dhe i interesuar për gjithë shka, e super i lumë tur që ishem në festivalin Bar Komtar, se tash ishte në Bar Komtar, festivalin e madhë. Dhe vërtit, do më thonë, jetoja ndërditët më të bukura në për Tiranë, me paracitjen që në anatën e partë të Mirjes, të nesëmre në pastaj kisha dhe një pun tjetër, mi janë bajt gjërat sepse kjo fotografohi pa fondë, dhe pse ishin aparatet shumë të ralla.